kam komunikim të drejtë për drejtë Ervin Karamuçon, ekspertin e kriminalistikës, për të folur në lidhje me këtë ngjarje, e cila vetëm pak minuta më herët ka sjell dhe ka prodhuar disa informacione të tjera. Karamuçon, përshëndetje. Përshëndetje. Është u gjetë, si pas informacioneve të shpërndara nga policia, është gjetur vetëm pak minuta më parë, si që njëftohet një automjeti djegur, brenda të cilit janë gjetur dhe armë automatike dhe municione po ashtu të djegura. Këto janë detaje që do të plotësojnë ngjarjen deri në fund, por që e bëjnë të lexueshme atë, pra një vijim i një ngjarje që po na çon tek një skenar hasmërie dhe gjakmarrje, apo jo? Tashmë këto ne po i konsiderojmë metoda standarde të atentateve që po na ndodhin, jo vetëm në rastet e përsëritura në Lezhë, por edhe në rastet të tjera, mos gabojmë, mbani mend Don Boskon, mbani mend ngjarjen e afër televizionit Top Channel, e disa ngjarje të tjera dhe në autostradë që kanë pasur të njëjtën MO, që i themin e modus operandi, një ndër mënyrë veprimi, por të bie në sy që atentatorët të zgjedhin edhe ditën tashmë, pra nuk janë më të fshehur natën, si që këndodhë para disa ditësh në Fushkruj, por tani janë ditën, si që këndodhë dhe kjo ngjarje, po edhe ngjarje e fundit, e që po ju po shfaqni në ekran, janë të gjitha në një periudh qoftë edhe mbas dite, por që ka një lëvizje të madhe të kalimtarëve dhe mjeteve, po ashtu në atë zonë di që ka pasur dhe përdoret her pas here nga ana e policisë një vend për postoblloqje të vazhdueshme të policisë minimalisht rrugore dhe në disa raste edhe të policisë së rendit, nuk e di pse s'ka pasur dhe nuk mund ta gjykoj dot ku kanë qenë flukset e forcave të policisë mbase në pjesën bregdetare, varet nga instruktazhi që ju japin edhe vendodhjet që ju caktojnë. Këto kanë favorizuar shumë atentatorët. Është përdorur një kalashnikov, normalisht janë armë të cilat janë në përdorim, janë armë të tregut të zi, janë armë që mund të gjehen lehtësisht. Është ndjekur një itinerar jo shumë i gjatë, mos gaboj, nga Balltreni deri në Gjadër, ku dhe është djegur makina dhe armën të janë lënë brënda. Edhe automjeti është deklaruar i vjedhur, është një automjeti vjedhur. Po pra, një automjeti vjedhur, tashmë policia duhet shikoj, duhet marrë numrin e shasis, duhet shikoj personin, ku është vjedhur, dhe të filloj të merret me kamerat e sigurisë të gjithë itinerarit rrugor, nëse në një prej kamerave të benzinatave, se normalisht janë 2 deri në 3 benzinata që janë në ata aks rrugor që kanë dyshohet që kanë përshkruar autorët, mund të japin të dhënat sakta filmike për identifikim, nëse kanë pasur maska apo jo, kanë filluar të metodën që ulin strehën për para makinës që të mos duken fytyrat nga kamerat e sigurisë rrugore, pra kanë filluar të akomodohen shumë mirë me të gjitha elementet që deri dje mund të zbulonin, duke u përshtatur dhe duke gjetur forma tjera që të përshkojnë rrugën pa u identifikuar. Kjo pjesë e dytë e kësaj ngjarje, pra po e cilësojmë si një ngjarje me dy pjesë, njëra në prill dhe tjetra mbrëmjen e djeshme, ishte e vështirë për të gjurmuar, për të lexuar, parashikuar dhe pse jo të parandaloj? Nëse marrim pisën që kjo... Shtojmë dhe diçka, Karamuço, duke marrë parasysh dhe organizimin në detaje të gjithë ngjarjeve. Po pra, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, kur ndodhi ngjarja e parë, e muajt prill, mos ka boje vrasjes e biznesmenit, ka dalë në konferencë shtypi dhe midis pyetjeve që janë bërë nga gazetarët, ka garantuar familjet që ishin, që dihet historiku gjakmarjes, që do të ketë një plan masash të veçantë për mbrojtën e tyre. Unë nuk di çfarë plani masash është bërë, çfarë survejime ka pasur, çfarë instruktazhi është dhënë oficerëve të policisë të rendit në lidhje me këto familje, rrezikun që atyre ju ka noset, u ngjarja e djeshme tregoi që këto plan masash nuk kanë funksionuar. E kanë ndjekur atë ditë me shumë vëmendje, sepse e kanë pasur interesit të kuptoj këto familje që janë, se nuk është vetëm ky rasti vetëm i Lezhës, po ka dhe në Shkodër, ka dhe një ditë, ka shumë e shumë familje tjera. Çfarë plan masash përdor policia për këto familje? Pra, deri ku mund të arrijë që këto të mbrohen dhe të garantohet jeta dhe prona? E qartë, mëtej, qëfar pritet ndodhë, tani, kanë një vlerë për mëtej hetimet që po ndodhin? Tani, me djegjen e makinës sigurisht, gjitha ato prova biologike, gjumë gjisash e tjere,
shkojnë drejt pamundësisë totale për të identifikuar, për të rilevuar. Nuk e di në çfarë përmasë është djegur makina, është djegur e gjitha ose jo. Ajo që mbetet për të thënë është për të parë armën nëse është krahasimisht e përdorur në një ngjarje tjetër kriminale, por edhe ajo nuk na nxjerr dot autorin. E vetmja gjë ngelet vetëm dëshmitarët dhe kamerat e sigurisë. Vetëm kaq. E qartë. Ndërkohë mbetet ende edhe frika që mund të ketë një episod tjetër si pjesë e zinxhirit të kësaj ngjarje, pra të nisur që prej muajit prill, më saktë prej vitesh të kaluara dhe që po prodhon efekte të tjera. Me sa jam informuar, kjo sag tashmë është diku tek 7-8 persona që kanë humbur jetën në këtë histori gjakmarje. Unë nuk jam ende i bindur 100% që mund të jetë e tillë, pra një atentat për motive gjakmarje. Edhe policia, pavarësisht ka identifikuar me njërë mbi emrin dhe dihet historia është akoma e freskët me atë që na ndodhi në Shëngjit, por policia nuk duhet të nxitohej, sepse duke thënë për motive gjakmarje, rrezikon tani që të shpërthejë një tjetër kundërsulm në thonjza i asaj familje në bazë të nderit të emrit të tjerë tjerë për të marrë hak. Por duhet kuptohet shumë mirë a ka pasur konflikte të tjera ky person ku ka qenë jashtë vendit ose brenda tij, arsyet pse nganjëherë ky ruaj, kur dilte nga banesa, a ka qenë vetëm për shkak të kësaj historie gjakmarrje ose jo, dhe i çfarë rreti i takon ky person atyre personave të përfshirë drejt për drejt në historinë e më pashme të gjakmarjes, ndodhur atentatit të ndodhur në Shëngjin, pra janë shumë arsye dhe element kompleks që duhen hetuar për të dalë nëse kemi një atentat për motive gjakmarje, apo për hakmarje të historive që s'kan lidhje fare me atë që kemi dëgjuar që nga prilli dhe deri më sot. Këto duhet të sqarohen sa më shpejt nga policia, që mos ju lënë vend pastaj familjeve të fillojnë dhe të marrin masat për kundërpërgjigjur me armë. Karamuço, të falenderoj për bisedën që zhvilluam.